Ja rap stand-up me mu, mësafire. Ola, dhe më kalon gizalet katastrofës, di kam janis. Mes Kosova, është të prezente me mu, mirë më nxese. Mirë më nxese dhe ju Globe, diska international. Queen of the world, Kosova. Mbretresha e botës në Kosovë. Kosovë. Ardiona Goshi. Ardiona edhe Valza Rama janë sot me mu këto në program të mëngjesit. Shto mëngjes ma bukur nuk ka pas një sërit njerëzime. Pra, mi bo më i shirë krejt emisionet e mëngjesit që prej kur kanë fillu programet e mëngjesit, sot zyrtarisht shpallet programi mëngjesit ma i bukur. Normalisht si jam unë këto. Apo, faleminderit, faleminderit. Valza edhe Ardiona, faleminderit që jeni shu herët edhe që keni ardhë. Faleminderit prindit juj që ju kanë bukur kaq të bukura. Faleminderit juve që e mani vetën. Faleminderit që keni me përfaqësu Kosovën. Edhe faleminderit që keni ardhur. Faleminderit për ftesën. Shpresoj që kena me përfaqësu Kosovën në mënyrën më të mirë të mundshme. Kështu, një pyetje po do nga bëj pikë së pari. Kjo puna e misit është si ide prej e vogël. A do të përshëndetem unë kur puni vogël, më pas shef më bëu mjek, po besoj edhe jo. Po gjatë jetës masanej ndrojnë këto të shefët. Kure keni zbëlluje që du mu marrë me modelizëm, faktikër se kjo ka të bëjë ma shumë me modelizëm. Kure kona i? Unë personalisht një farë mënyrë e kam dim fillim si një loj imponimi, kur se cili që më ka takun ka thonë, wow, sa e gotë, ti duesh me konkuru gjithë qysh për mes. A dhe se gjithmonë... Që kjo perceptim në mes i ti është gjatë... Gjithmonë e kanë atë... Se kur jem të gjatësia, kena edhe blogerin tonë, i cilin a bashkan... Shumë, thash... A e një vinë, që shumë... Qa bot? Për dryshtë në Mustafir është edhe Giza kolegu, jam për sot është në cilësin e blogerit, so blogeri pari trash. Pari trash, pra dhe kom e përfacu Kosovën në blogerizëm në bot. Të trash? Po, po, trash normal, ha e di. Pëse është kjo perceptimi se ti është gjatë dush me qenë mes? Është konceptim totalisht i gabum, apo din se ta shisoj për ketë misit, nuk është s'këshyre gjatësia, ose pse nuk është një plus, po nuk është kriteri kryesur që kërkohet prej një vajze të bukur, ose që plëcon edhe kriteri e tjera. Se një mes përcaktojnë sjelljet, paraqitja, gjdo gjatë tjetër, po plus është edhe gjatësia. Amo nuk është kriteri kryesor. Pra ndaj po thame kam dje si imponim një farë mënyre, kurse cilë më ka unë. Pse s'pë provon për mes, pse po më thujnë? Po, që po vishë pëse edhe, edhe vishë pëse edhe, edhe vishë pëse edhe, edhe pëse e bukër? Po, se gjithmonë e kam posat, unë kam su mirë edhe gjithmonë e kam posat mendimi, unë kam u bom pësuse, mjeke ose diqka e tilë, edhe pse faktikisht po e vazhdoj, jam të studiu në vitin e fundit të infemjerisë, edhe një kosisht për mritë të dy ondrat. Po. Po nuk është që sështë më pëlqy si profesion, faktikisht që dy vjetë jam ti për e knoqë që e kom zgjidhe dhe kitë rrugë. Një farë mënyrë edhe si hobi, po tash po e shra që dita ditës me kohën për më kryuat si punë. Oke, mas të tjera me lidhë këtë punën e modelizmit edhe me profesionet tjera të jetës, për kësha pas që më të rguat dhe ju se kur u konaj klingu për mes? Në fakt, unë jëmë kom person gjithë që kom do shumë vëmendje, jëmë kom person që kom do shumë dashni gjithë, edhe kur i shisham televizorës e diska modelet, e pa isha sa vëmendje kanë, pse mos me provu vetën. Edhe para një viti, do me thonë, para një viti kom vendos me hinë këtë profesion, me sfidu vetën thjesht. A, po atë është tirë me marë vendim? Jo. Jo, shumë thjesht. Jo, është diska që e kom dosht, e kom do, kom punun të dhe... Jo, i ndërru? Qka? Si blogeri trash, kur kene vendos më marrë me trash, kur kene vendos më trash? Ja, kom vendos më trash, prej vogël, kom pas andrat ndryshme, kone. Andra e parë ka qenë, mi hangër 7 pleskavica për një herë, dhe të shpisë kërë më kam patu i hangër 5, adin kanë thonë, wow, je shumë afer, abdo. Edhe mas ne, në shkollë të mesme, kom fillu me pa vetën, si mujmë i hangër edhe 7, 8, eventualisht, dherin 10 e kam rekordin, edhe aty, më ka bo një klik si kërë këtyne, edhe në qashtu edhe mu, edhe thash, unë e kom e vazhdu rrugën e blogerizmit, trashën, për Kosovën, për fasu Kosovën, edhe nuk është bashlet, thash edhe ju më rritë, faktik është, du të me marrë ka me veti ku të shkaj, edhe për fasu Kosovën, kom e shku në Peru, kom e shku në 10 orë. A, po, si ka dhe dikur që ka me shku dhe në Venezuela, mu një më taku. U, mu një në Argentinë. Kur ki me shku dhe në Venezuela? Me 29-tor. Shkona pash, me në aeroplanë. Nga të rgon, keme përfatsu si që ka Kosovë në Venezuela, dhe a je excited ashtu në zisë po prejtë. Është shumë emocion i mirë, janë ndjenja shumë të forta, po para se me dole aty, do shta me falenderu producentin që nga ka dhonë mundësin,
Sherif Paculli. Që kena këtu në pravari, Sherif, shumë letë i kishë mos më organizu. Jo, në fakt dhe shumë pun e zërshme, po me qëtësin e Sherifit, me përkushtimin e ti kena mri këtu ku jena sot, dhe falëndëroj shumë. Do me thonë, në kam e shku me 22 nëntor në Venezuel me përfacu Kosovën. Êshtë ndjenë shumë e mirë, kure di që kime përfacu vendin tonë. A të regoni pak për këtë procedurën, pjesën pregaditse deri te skena finale nëse më i me thonë? A është e vështirë, a ka të bëjt diçka me ushqim, a ka të bëjt me fitness, me pregaditjem pësit që i këtë juje, së është i farë presioni, apo? Po, normal. Êshtë puna që para eventeve, para konkursit, kime pregadit betën, fizikisht edhe psikikisht. Normal, është ajo pjesa që kush po zgjedhet, apo zgjedh në onë, apo zgjedhet dikush tjetër, do të me bo betën gotë. Po, në fakt neve nuk në harome në ordinotë se në asë të nashtë. Na nuk e di, lasë më nga me të më përgjëgjë. Nuk është në ordinotë. Puna jo në shpërblu shumë mirë. Po, du me ditë që të punën e pregaditjes fizike dhe psikike, se zakonisht na kërëshojmë pra në televizion e kena perceptimin, okej, ka ndollë di vajzat bukra, po bërafa të në qështë e përmendi edhe kolegja jote që ka të bëjë edhe shkollimi, pra ka të bëjë edhe edukata, që më bëni përshqipje thashtë edhe mirësjelja, krejt këto e bojnë një mes. Pra, po perceptimi ka njerë dhe me qenë ndryshe. Që ato për pjesë është të fështirë që ke pregatitë? Po, të shumë mirë e fe që do këtë shumë e letë kur na jim veç para ekronit edhe kur gjo nuk shqie që a kemi kalu se që a kemi përjetu më herët. Êshtë një loj presjoni që të fruhet, po është një loj knatësie se dishta me falenderu dhe në shumë Sherifin se na ka dhoni farë mundësie shumë të mirë, ku mujna pak të me provu vetën, po e qësë vetën para se me marë titullin. Unë jëmë ka shumë e knoqër përsa më ka orë mundësia me hi me një produksion t'il, me një produksion serios edhe që për i mejtë qënë vojzat për para, ato që të shirojnë, jëmë mundu, prej momentit që kam vendos me marë pjesë, dhe me thonë këtë event, jëmë mundu me pak me ushqimet, me koma e kujdeshme, pësi që kështë e kam përgajdit vetën mas pori që s'ka me marë qëmim. A, që shë? Mas por jam përgatit që s'ka me marë shmim. A, këtë më thënë që ku ka faza, a por që e përgatit vetën me thonë... Si që kështë e ku pos porën që ku më dosh me mbri ato edhe ku më qitë vetën para kamira, para ambinqës, edhe ku menua të pjesën se onë e kam u këthi e dëshprume ose pa marë një titull. Jo, e dëshprune, po pa e marë një titull edhe me ikë piskine. Ma dje dhe në treshen, kur kemi mitë përzgjidhja e vojzave finaliste, do më thonë, isha pak e sigur që me i ta vetëm onë pa qëmim të trishë, a por ishke Miss Bum Bum që u konë qëmimi i përhirt por që është dhonë. Okej. Pasta ishte Miss Iliria dhe me i ta vetëm onë pa qëmim. A dhe që onë bërë? Jo, ato, unë e disa që është të jofë edhe në qëmim, po kisha atë përshypin, apo këthejna me qëmimin kryesor, apo këthejna piski në zdurthot. Zdurthot. Edhe nga i momenti kërë u përmend e më rëtë emocionit, po besoj kanë qenë. Normal, nuk diskutohet, emocionet e kërë shumë të mdoja, edhe haloj për jetëj, beso që nashtë edhe nuk është ku e gjatë, normal, si jam ambientu haloj me këtë titull, ama haloj për jetëj, shumë i për jetëj dhe më duke si kur jam halon që ato emocionet shumë shpesh. Cëllat të kini prishmërit prej anës të modelizmit edhe kështu njëtën profesionale, ku e kini atë targetin që do një me mbri? Në fakt, na punojna shumë, ma shumë se që mundet me paramendu dikush. Kena shumë plonë. Pra të shë bohët, bashkë po du me ditë. Po, kena qef mi zbulu me kohën. Se cila punë, se cili plan zbulohet me kohën. Normal. Unë përveç asoj e kam edhe prezentimin e Kosovës, do me thonë që jam shumë e fokusu me edhe atje. Përgjësia e madhe, po, shumë përgjësia e madhe. Merë si knaci, dyjatë bashkë. Se nëse e merë vesh si knaci, do me thonë të nuk mundesh me bo mënyrën më të mirë të mundshme. Nëse e merë edhe si përgjësi të ki atë mendimin që du të me bo mirë. Kur që ka në Venezuela, që ka kemi të regu për Kosovë? Po, kam... Femnat. Jo. Përmarëm unë, gjeri trashë. Përmarëm unë, gjeri trashë. Gjeri trashë, gjeri trashë. Jo, Kosova është një vend që ki sa të dush material me folë. Është një vend shumë një. Do më thonë ki shka me kalëzë kur shka në atje. Ki shka kalëzën.
Atëherë, ka sa i përket edhe intervistës, Sheref, hajde 2 minuta shpejt, o ne? Shpejt, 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 po, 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 jo, po, si o vesh, po, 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 Më na për tash e përfaqësoni vetën, e përfaqësoni Kosovën, mirë po, ju dëshiroj sa më shumë eksperienca në përbot. Faleminderit. Kasoj për këtë. Faleminderit shumë. Qysh? Jo, faleminderit tash edhe në tjetër. Ah, po, ishte edhe giza për deri në një trashë. Pra më shtatë sa vit. Ku po shtir kë kam me koni zot. A është sa vështirë me koni bukur edhe kjo. Edhe kjo është. Okej, kthehemi pas pak me pjesën e radios BRB.